Falënderimi i takon Allahu Bulxhelal i cili na ka bërë prej dinit islam i cili vetëm është i pranuar te Allahu Bulxhelal. Salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë këtë din tek të jetën ditën e gjykimit. Ne pra jemi duke shpjeguar për disa rregulla lidhje me namazin ton. Ndoshta çështë kemi vrejtë edhe vetë, hemen e se Ramazani po vitiset, ana hala, nuk kemi fillu me spjegu e dhe thot për namazin, po jemi të folë për gjanat të cilat duhet u konë në para se me hije namaz. Dje dhe thot ne spjegu për punën se kur anqët vakti i namazëve. E kur t'hin vakti i namazëve, qka dhëtë me bëmë? Kur t'hin vakti? Tash, për një këndi, dhe të thotë disa për gjëmatlive e kishin sahatën atë, përshka se e dinë se ka një vakti i këndijës, e kur një vakti, prej si në mëzidja, ka me tjire zonën, apo s'ka me firë. A qështu? Sot, inshallah, të spjegojnë a pak për e zonën. Për qysh ka metë e zonën, dhe thotë të na. Transmetohet prej Ebu Umejr, Ibn Enes, El Ensari, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pat pat gojve e pat pat gojve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se qysh mi mbledh njerëzit për namaz. Edhe i than njerëzit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam masi që e pat do thot këtë dert që të gojve që ta njerëzit për japin propozime pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I thamë, ojtë ashtë me Zotit, po, letë me kjo punë, qka vënën një flamur, e ku të ngritë dhe i flamurin, da e dina që ashtë vakti për namaz. Por për Amiri sallallahu alaihi wasallam nuk e begënisi këtë punë. E atëm disa i thamë, a këtën, po, pse nuk përdorë trupën? Me bërë të, këtë bashkë me trupë, dhije që janë vakti për namaz dhe vina namazin. Pas këta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke begënisi se puna e trupës, puna e jahudive. Erdhën disa e i than pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po pse s'më merr tani kumor? Kumora, se kush ka e kanë krishtat, tam, din, tam. Pas këta duke begënisi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se edhe kjo çka, edhe kjo e krishterve, nuk është e jonja. Edhe duke e mon polemikit pun, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shokët e vetë, kur një dit, erë njani për shokët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili e ka pas emrin Abdullah ibn Zejd. Edhe ti, kur ra me flit me këtë hal edhe me këtë dert, e pa një andër. E kërë e po të thotë që të andrën, ne esrit në sabah erë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe i tha, oj dashmi Zotit, pra me këmë po një andrë, e këmë arë me ta kalëzun këtë andrën. E i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qëka ke po andrë? Tha, pash andrë duke i mledh njerëzit të namaz, edhe tha, thëjsha, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eshhedu en la ilahe illallah, eshhedu en la ilahe illallah, eshhedu enne Muhammeden Resulullah, eshhedu enne Muhammeden Resulullah, hayya ala salati, hayya ala salat, hayya ala felahi, hayya ala felah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Dhe thot, ki Abdullah ibn Zejdi, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, po i ka zonë se qfar andre ka po. E begënisi këtë pun, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem e i tha, inneha le ruhja hakin, insha Allah. Kjo nuk është qëfar të andre, po kjo andër e hakin. Dhe të andër për nime, që ka hakin Allah, dhul gjelar. Edhe i ta Abdullah ibn Zejdit, u Abdullah, ti zonin e ki pak si matë zajft, matë thisht, po shko mere Biladin, se Biladin e ka zonin e forë. A i këpoj njëzë, nuk i kanë këtë zonat në zëjnë. A i një ditë njëoni ta hoshtë, a i dita për që Ramazan, ama shumë zonin e zajfta për të në thash, po dhejë se t'janë që taj që shpno. Ska nevoj shka me vikaci në të cvjegu fik, a për të në regla. Ama dikush, pita tyre se ka zonin të forë, e Bilal dhe e ka po zonin e forë.
I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtij sahabiu të ndëruar Abdullah ibn Zeidit, tha shko te Bilali edhe mësoja Bilalit që të llafe, të cilat i paske po ëndër, edhe le t'i thirë njerëzit për namaz. E kur qu Bilali edhe e thiri qëta, qëta pengon kush Omeri radiallahu anhu. Edhe erë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, والذي بعثك بالحق يا رسول الله باشا اتا i cili ty të ka qu me drejtësi ka përcënim për Allahun dhe gjëna dhe me ke pasha Allahin hoj të ngru i Zotë qështu që shpetir që taj e zoni edhe unë një soj e ku ka një anë dhe një të thët edhe Omer radiallahu anhu e ka pa një të anë të cilë dhe thët e ka pa Abdullah ibn Zeid por Omer radiallahu anhu i ka orë marrë dhe shumë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e ju ka të dishu së kur mi u livdu pejgamberin dhe me ke qenë që e pashë në qka andrë të tërë ama kjo Abdullah ibn Zeidi kër e ka pa këtë andrë edhe e ka ndonë Muhammedin ka shku të pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe për qatë gajlë për qatë dëmë edhe dhatua pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për e kësajna shifët se andrët të cilat vinë prej anës të Allahu dhe gjithë e shofin disa prej muslimanve shka e bojnë me dije se një pun dhe të do të më bojnë qështu ose me hetë qështu ose ka me ndodhen qështu su kushka ka ndodhen dhe të të puna me ka me punën e zonit por disa pëjtinve janë shka i komentoj su kushka ka shku i ka të dzuki i për Ameri sallallahu aleyhi sallam nësa disa presin të këtër disa mos realizohen gjonat su kushka ka ndodhen dhe të puna e Omerit radiallahu anhu i cili tjetën andër e ka po su kushka e ka po Abdullah ibn Zeidi për punën e zonit ashtu që kjo pun ashtë begenis për Ameri sallallahu aleyhi sallam edhe jo ashtë mësue Bilalit radiallahu anhu edhe masenela ja ka njës dhe tëtë me përdorën e zonit e cila qështje ka ndodhë dhe tëtë vitin e parë të hijrejt dhe tëtë qëtëre kër ka ardhën për Ameri sallallahu aleyhi sallam me dine se tek të disa akon për Ameri sallallahu aleyhi sallam me ke ana që shedina se namazi Allah farz natën e mirajit nësa nata e mirajit ka ndodhë vitin e nanë për Ameri sallallahu aleyhi sallam i nanti, i dhajti, i nimajti, i dumajti, i tramajti, dhe thot i tramajti vit, ma sëne i pejgamberi ka orë hënes me dinje, sa për mojnë ati, hemene se 5 jetë, mas 5 jetë dhe thot, që ka po farz puna e namazit, ma sëne ka orë hënes puna e ezanit, pse se në meke dhe thot, aqë falë namazit pështazit, pse se kam pasën pushtetin dorë musliman, ndërsa në Medine kërë kanë orë, e kanë morë pushtetin dorë, edhe atërë mos kam pasën, dertë dhe gajlë dhe frikë, po e kanë pasë dertë qysh me mbledh njerëzit për namaz e Allahu dhul gjelal, ka dashë që të sahabit me ndëru me këtë andër, e cila andër është e sinqert edhe hapë prej anës e Allahu dhul gjelal, të cilë andër për vërtetar për Ameri sallallahu aleyhi vësallam, edhe me ndëru që emni i tina me u përmendën edhe më ditë historie e tina të këtërë të saftirët e zonë. Pra të syë pra e zonë, jo vëzën të cilën na e tirmi, e ka vlerën e madhe shumë, thot për Ameri sallallahu aleyhi vësallam, i dha nu djelis salati, thot kur thirët e zonë për namaz, edhe bërë shëjton, thot i shëjton, që atërë kur thirët e zoni, shëjtoni të thot ikë, walëhu darratum, hatta la jesma të edhim, qash, bisikletit madhë, shka ikë, të ikë, të shlu porla, që shtë ka ardhë të thot në hadith me Ameri sallallahu alaihi wasallam, të ikë, të shlu porla, dhe thot, fjallë, jo e heshpe kjo, më përdorë, dhe thot, në gjami, po, e ka të dhupë me Ameri sallallahu alaihi wasallam, për shka, që më stangoj e zoni, që ati njëri që ka i pengon e zoni, a kemi që si njerëzit na, edhe në mesin tonë, që ka emni në kohë Hasan edhe Hisen edhe i pengon e zonit, edhe kemi pas rrasë, edhe me këtë e zanin tonë, të kur u bon kismet, mundreq kjo minare, e bukër, e mirë, këtë ven, e kur i vnum, të thot, mikrofonat, edhe zushnik, të thot, për më thirë e zonin, shumë ankesat mdoja këshin qunë stacion të policisë, të thot, ankesat kryesore kush, prej këshive tonë, të cilët janë krishter, normal që atë në i pengon, që e kanë ka një shetan me veti. Ama edhe pitë tonëve,
dhe thot pi muslimanve, çka i kanë shejtonat me veti, edhe ato ishin kohën në tefter, në spisak. Edhe erë komandiri policis, edhe në tha buton që do një menon e zonën. E masën e u boni polemika ti, dhe thot ashtë historinë veti ajo, po elhamdullat e zonën dhe thot po thirët, që ashtë që shafirë kohën e Resulullohit, sallallahu aleyhi ve sellem. Ama ki hadit, çka po thot? Po thot që kur thirët e zonën, që ato shka kanë në veti shejtan, ju pengon kjo punë, këtën. A shejtoni i duke shlu gazna, edhe nuk ka qërë të thot menije, të thot e zonën. Masën shka thot? Fe i dhe kudjetin një dhe u ekbel, e kur të kryhët të thot e zonën, a ja petë këta jetë e masë. A petë të thot do në orë të kush të muslimanë, ati nga më konë atin vetë. Shka thot? Hatta i dhe thua be bisaleti e të bërë, thot, tek tërti sa kur njerëzit dhe thot hinë namaz, a i afrohet ati. Dhe thot, kur njerëzit hinë namaz, a i afrohet. Hatta i dha kudjet të thëj juim, ekbele hatta jehtire bejnë lë mërë i vënefsihi. Thot, ashtu që afrohet nga, edhe thot, kur t'janis njeri me folë namaz, janis dhe thot njerët me i prume disa sejnë, mja përngro, mja pështel men, të resa namaz. Vajkull, edhe i thot një vesh ati, unë kur këdha o këdha, a po të kujtohet që kjo punë, a po të kujtohet që kjo punë, a i ke bon qëtë punë, a si ke bon qëtë punë, a i ke mshel kjerën, a si ke mshel kjerën, a i ndreqe shpijin, a si ndreqe shpijin, dhe thot t'i bjen lëllë mendime, qëka i ke pasën jashtra namazën. Teri kur, lemma, lem, jekun, jel dhe kur, te këtë e t'i sartë t'i dalashit që reqatë, su kësh edhe masërena e dalashitja jam tretjina të katët. Përshka? Se ka allat i shetani mësillet ati. Shka bone, shka të tha, a i këshire telefonin, a se këshire filoni, Allah selam, a i qetri, a i din t'i dalashit me, edhe kur t'i dalashit me, duke dirë, a i tretjina të katëtin. Edhe ti dënë më quha, kujtën, për të katëtin e vend, se më quhë mëgjës në tretjin e gjemati, subhanallah, që qërë shka e në gjemati edhe ta përkujtojnë. E ta largojnë shejtanin me atë, subhanallah, e të mtej këtë tia petë se këjit. E kjo kujna i ndodhë, këtë i ndodhë, dhe thot i ndodhë imamit e i ndodhë gjematit e për që ta nga ka tue, këtë punë për jamirë së në Allahu Aleyhu Sallam. Dhe thot, kërthirët e zoni, shejtan i, a më masit sosit, a ja petë nga vjenë, edhe nga ishtin, me nga i përkujtue, dhe thot, gjamë. Thot, hapta e dhillur regjur, la jedri i kem salda. Thot, tek të erë të satmet, dhe thot, njerju, edhe thot, nuk e din, se sa i ka falë. A i fali 2, a i fali 3, a i fali 4, a i fali 5. Qka? Dhe thot, qatë shumë, shka i ban dyshim, shejtoni, alehi, lane, dhe thot njerjut, sa që dhe thot, ja dalashit dhe nuk e di se sa i ka fali. Pra ta shfije për odhezën, namazit, të cilin na e falmi, ashtë luft. Luft peskujna me steja dhe shejtoni. Që me mojt i menën top të namazin, që mësë me mujt shejtoni, dhe thot, me ta dalashit menën. Ama, kur të mune e tyri të dalashita të rejt, dalashita dhe rëqatit, ishala Zotin, ne pranam këtë namaz që i shefalmi në këtë mënyrë, e ishala Allahu të gjelër, ne i falë gjënohën. Për atë të fje pra puna e zonit e paska se vapin e madhë, se e zonit për e largoj ka shetanin, dhe thot prej venit këthirët e zonit. Po ashtu, ashtu një hadith tjetër, prej për amirë sallallahu aleyhi sallam, i cili për thotë, i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njënit për sahabeve, inni e rake të hibbu l'ganem u elbedje. Unë e përshë se ti i ki marak dhenë edhe i ki marak bjeshken. A i ki po t'i kusha barakli në dhenë. Edhe me nga ola i vesh për tërë një, që edhe ka marak në atyut, me ka marak bjeshken. Që i ka thonë? Fe i dha kun të fi ganem i ki e u bedjet i ki fe edhin bis salat. Thët, ku t'i është të vend të tua, ose jenë bjeshk, thët, e t'gjenë vakti namazit, thët, krisja e zonit. Ha, në bjeshk jenë, jetë të vend, e pëtëm krisja e zonit. Po leqi krisja e zonit, po qka dhe qka tjetër, fër, fa, sa u tek, bim një da. Ha, ngritë e zonit shumë, kur t'a thyrës e zonit. Një pak, po shumë, këtire, ngritë e zonit shumë, kur t'a thyrës e zonit. Fe innehu la jesma meda sotike në muedhin el gjin, wala ins, wala shej, illa shehide lehu jo mërkijama.
Për atë asyje thotë se nuk banë puna vaki, që tek të e t'i kutnihet zonë jo, deshe ngoj ata gjinë, deshe ngoj ata insanë, deshe ngoj ata qka do kofë, a da një druma, da një gula, zonë, qka fatin që atrenin do të të kujtë të thirti, qatë e zonë, e që qako, mos më konë dëshmitarë për ty, ditën kur dashë për paramandinë sa Allah dhe gjelarë. Dhe thotë, kje zonë qka thirët, prej muezinit, apo prej teje, kur jetë bjeshka, apo jetë natyra, apo jetë dalikun, ta dishtë që, dhe thotë, ka më konë dëshmitarë, edhe drumët, edhe gurëzit, edhe rekat, edhe gjithë, edhe njerëzit, edhe krejtë që të shka e ka nije, qatë e zanin tanë, që e thirë ti për Allah. Qashtë, dhe thotë, qka ashtë në rëndësi, dhe thotë, thirja e ezanit, edhe ashtë dëshmi e madhë. Ndërsa në një hadith tjetër prej Ebi Sejid el-Khudri, radiallahu anhu, për thotë, idha se mi'tumun nida e fekulu mitle ma i kulin mu edhin, thotë, kur ta nini, thotë, ezanin, kur ta nini ezanin, thuni njësoj, sikur qka thotë, muezini. Dhe thotë, muezini, thotë, Allahu Ekber, të thuj, Allahu Ekber. Muezini, thotë, eshedu en la ilaha illallah, të thuj, eshedu en la ilaha illallah. Dhe thotë, sikur qka thotë, ajtë, thuj edhe ti. Njëjtin hadith, sikur se Sejid el-Khudri, e thot edhe Ebu Hurajra për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili thot, qal, kunna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tha, kem me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, fa qame Bilal yunadi, edhe u qu Bilal i thot në thirr ezanin, fa lemma sekat, kur hesht Bilal, tha pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, men qale mithle hadha, yakinan dakhala al-jannah, Allahu akbar. Allahu Akbar. Thot për Amiri sallallahu alaihi wasallam. Ha? Kujna për thot, shokët vetë. Ketë muhabet për një për tina kush e buhorera. Bilal dhe për thirë e zonin, masi aj e nali, për thot, kush e përsëri që ta shka e thamë e zinë. Me bindja, dhe thot, me bindje, thu Allahu Akbar dhe me ke Allah është ma i madhe. Masi e thu, eshedu e la ilaha illallah, nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Masi thu eshhedu anna Muhammadar Rasulullah, nuk ka pejgamber tjetër përveç Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Po masi e janë në namaz, e janë në shpëtim, Allahu është më i madhi, s'ka zot tjetër përveç Allahut. Kush e përsërit çka ka thënë muezini me bindje, dakhala al-jannah, ka me hin xhenet. Inshallah Allahu do jela, ai ban nasib xhenet në ndezë. وعن علقمة ابن أبي وقاص قال تشتاهي برتنيتن بو تشتر صحابي تشكا بوثوت إيشا هنا تكوش تمعوية إذ أذن مؤذنه فقال معاوية كما قال المؤذن معاوية كوش عشت بثوت فيات نسي كويتوغت كورس بيكوش في الهستورينة بيغامين صلى الله عليه وسلم اكنا برميني نيري اكا باسي من سفيان E që kje për Sufjani, e ka pas një gjallë, i cili gjallë e ka pas e një qishë, Muavije. Dhe thë që i Muavija, ashtë gjallë i e për Sufjani, i cili e ka pranu Islamin në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kër e ka pranu Islamin, e për Sufjani, e ka për parëve të Mekës, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për me ndëru këta, i ka thonë kush hin të shpia vetë, ashtë i garantu. Kush hin qabe, ashtë i garantu. Kush hin të shpia e për Sufjani, ashtë i garantu. Unë hujë me ne të shpja ime, në mora me shku të shpja tina va qka për me jadhitën pak namin edhe të shpja tina kushende me kja është i garantu. E kërë ka pranu islamin, ka lip të shka për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ha? Njëri menë që më kje. Qa ka lip për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Ka thonë, a ka mundësi gjallin tem me lonën nga teje të kërë, që të muamje. E pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ka morën këtë gjallën e Sufjanit, edhe e ka bon qka shkruz Kur'anit. Dhe thot një prej atyre qka e ka shkrujt Kur'anit, gjatë kohës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur ka zbritën, a thonë edhe që ki Muavija. Edhe qëta i ki, dhe thot, a thonë shumë gatë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a që ki Alkame, dhe thot, po ashtë nga të tina, thot, kesh të Muavija, kur thiri e zonit, kishka bonit, tha sukur shka thëjke muezini, thëjke edhe ki. Dhe thëjke Muavija. Hatta idha kale hajja ala salat, tek të jeti kur erë të lafi, për me thonë hajja ala salat.
E kërër të lofi, kërë me thonë haja në salat, ma dhja shaha, tha, la haula wa la huwete illa billah. Dhe me këtë ki hadith, po e përforcon këtë hadith të tjera, edhe përna imëson edhe një dhejnë. Dhe thotë, na, po deshka me përsëritën, që ata shka e thotë për e zini, ama kërë verë të fjallë haja në salat, edhe kërë verë të fjallë haja në felat, nuk du të me thonë la haja në salat, haja në felat, po për deshka me thonë, La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Edhe kur usos ket kjo, thot kur usos e zoni, tha Muawija, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul mithl dhalik. Thot e kum dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thon çshto nisoj çish po tham unë. Dhe me ke kur thirret e zoni Me thonën, nisoj së përshka thotë më e zini, edhe kur dhverët e fjallë hajla sara, hajla fela, me thonë, la haula wa la kuwete illa billah, me bindje të plot, që ki njeri hinë gjenet, isha Allah, Allah, në gjelën e banë asif gjenet. Masit të sosit e zoni, qka është bindë me mojë? Thotë, anë Abdullah ibn Amran, qarë, se bitë Rasulullah sallallahu aleyhi wa sallam, jekull, transmitohet prej Abdullah ibn Amranit, i cili e ka ndëgju për Amin sallallahu aleyhi sallam duke thonë idha se mi'tumul muedlin fe kulu mitle ma je kul wa sallu aleyhi fe innehu men salle aleyhi salaten sallallahu aleyhi ashra thot, kur ta ndëgjoni muezinin duke thirë e zan thuni së kërë shka ka thonë aj e kur ta pitis qoni salavat bimeje se qaj i cili qon salavat bimeje dhe thot, Allahu qon bita vetëher Pasaj që ka thonë, thumë me sallu Allah e lijen vësile, e lutë në Allahu dhul gjelal për muë një vend i cili anë gjenet, i cili e kojeni në vësile. Fe inna ha men ziletul fin gjenne, thotë se aja është një vend gjenet, la tem gji illa li abdin min ibadillah, i cili anë është një pregatit për një rokë, për rokëve të Allahu dhul gjelal. Ergju en e kune e në hua, thotë edhe kam shpresë që une më konën qaj. Femen se edhe një lëvësile halët lëhu shëfaha. E qaj i tili lutët për mu, që une me pas që të vend në gjenet, thot qaj njëri dhe t'ju bëhat halal shëfati jem ditën kur dalin për para Allah dhul gjelal. Pra të asyë, kur thirët e zoni krej, në ashka thujna, e krejna një dua, të slim dua dhe të aspikujna që taj pak më poshtë, Allah më rabbe hadihi da'vetit tamme, wa salatil qaime, Ati Muhammedin il wasilete Që kjo? Ati min Muhammedin il wasilete Dhe thot atë që ki veni gjenet Ati Muhammedin il wasilete Wal fadilete Wa dërëgjët e rafia Wa ba'athu me kamën Mahmudin il ledhi wa atë Inne ke la të khlifu l-mi'ad Dhe thot e bojna dhe thot që të dua Mas e zonit Për shka qojna salavat Për përgambinë sallallahu aleyhi ve sellem Edhe ju lutemi Allahut që Allahu dhul gjelal, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, mi adhon venin e vetë, vesile në gjenet, dhe thot qëtë ven, i cilë e venin në vesile në gjenet, e qaj i cilë e ban që dua, Allahu e përmeni të adhët her, edhe ju lejohët shefati i pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Pra të asfje pra, dikush, ka qëtë me pas shefatin e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe thot ka qëtë me pas shefatin e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, Nësa nga ona tjetër, asë njëherë nuk e banë këtë doa. E që shkime fitu pra shefatën për Amerit, sallallahu aleyhi ve sellem, a kur këtë doa nuk e dhe. Pra ta sfje pra ashtë obligim i joni që me mësu nga këtë doa. Ndërsa fmi të thonë, elhamdulillah, në me këtep, i pata mlejë njëherë, edhe përdu mi a mësue reglat e namazit e një ndërtor e zonë. E kërë më piti se zonë i krejt, i tha mas e zonit krohët një doa. Edhe për janë një Allahumma rabbe hadihi davet i tamme ato për parameje po leje që për parameje po grusë edhe për krim një shqip u që dita, me ta patet thash, kërë kini mësu këta tha hoqë që kina ngupit e Radio Haracina që qënë që ka dhe thonë media e këta, media është një punë e madhe që ka jafut dikujna në kryje një sen dasht pa dasht dhe thë të fëmi ka posë muzikë, ka posë sejnë e program në alët muzika të i rezonë A i pengon, kursosit e zonë, masajna doaja, edhe ata pengon, mas doajës për këthimi, edhe ata pengon. Dhe thot, vetëm duke e ngupi në radio, këto fëmi, dhe thot, e kanë mësuhë me doa,
me përkëthim me kaket, pishkajt për piradjes. Lumë për ata. Po, halom, halom, nëse e praktikojnë jetën e veti, që saherë për të angojnë, dhe thot e zonin, me thanin që doa, me cilin doa, dhe thot Allahu dhe gjilat, për ju premton që ka shefatën e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, me gjuhën e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Pra të sfi e pra, e shofë për se puna e zonit, ashtë informim, dhe thot, kur thirë e zonit, informon. Po, qëka informon? Informon se hini vakti namazin. Dhe thot, informon se ka hini vakti namazin, pa marë parasysh se cili vakt ka hini. Pra të sfi e pra, e zonit, në fikun hanefi, ashtë sunet. I forë, sunet mu e kede. Pra i sunetet, të forta për kam, dhe thot, ashtë për bura, jo për gra. Dhe thot, burat e kam për obligim, me thirë e zanë, edhe burat e kam për obligim me dalë imam. Se përshofë nga për internet e përshofë budalatia, një gruje në Amerika tje, ku ka bojë, dhe thot, imam, edhe ajo thirë e zanë. Kjo dhe thot, nuk kam asë me ajet, asë me hadit, asë me kërgja hiqë. Po ashtë, dhe thot, pijetit dhe pibudalatijave, shka njerëzit hakatër mishni, ndinë, sene, shka nuk janë pidinit. Për cila zonë ashtë? Ashtë për 5 vakte namaz. Dhe thot, e zonë i tirit për sabat, për trek, për ikindi, për akshab, për jaci. Ja është aktim me 5 gjonave, cima ashtë? Ashtë, dhe thot, për ditën e gjumon. Edhe ditën e gjumon, dhe thot, firmi e zonë. Ama për gjona qia, dhe thot, e zonë nuk ka. Si shka ashtë për qionë në bajrami. A e falmi bajrami bashkë, ama e zonë nuk ka. Si kur shka namazi i vitrit. E falmi namazin e vitrit në bashkë, ama e zonë për vitrit nuk ka. Si kur shka namazi të ravisë. Në e falmi namazin të ravis bashkë, ama për namazin të ravis e zanë nuk ka. Në e falmi edhe gjenazën bashkë, pas për namazin e gjenazës, dhe thot, e zanë nuk ka. Transmetohet për kujla, prej Gjabe i Nënsemra, ka. Salmejtu me Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, el ide, gajrë mërretin, vela mërretenin, bi gajri edalin, vela ikame. Thot, janë falmi për amirin sallallahu aleyhi ve sellem, bajramin një herë, po edhe jo një herë, po edhe disa herë, po asë një herë nuk ka thirë asë e zanë, asë i kamet. Dhe thotë bajramat janë namazë, namazë i gjenazës ashtë namazë, namazë i vitrit ashtë namazë, namazë i teravisa ashtë namazë, po për ta dhe thotë nuk ka e zanë. Po e zoni për cilat koka? E zoni koka, dhe thotë për 5 namazët edhe për gjumonë. Ka edhe një namazë tjetër, i cili dhe thotë falët, kur mshelet hana, apo kur mshelet dili, i thoi namazi i kusufit, të cilin shumë pak apo praktik në venin tonë, por, kur mshelet hana dhe kur mshelet dili, pe Ameri sallallahu aleyhi ve sellem ka falë namaz, po qështë i ka thirë për këtë namaz, ka thamë, e salatul gjamia, e salatul gjamia, ka dalë, ka vikat, do thotë muezzini, që ka dhe thamë, eja një edhe falin namaz së bashku, eja një edhe falin një namaz së bashku. Dhe thot, jashtë në këtë gjonave, e zanë dhe thot, nuk ka. Pra ta syrja, thot, nëzansi e Hanifës, Muhammedi, Rahimullah, thot, nëse njerëzit mledhen në një vend, që përmenon e zanë, mledhen njerëzit, muslimat, e një vend, e thojna, ma, e zanë nuk përdojna me thirë. Thot, nëse mledhen përmenon e zanën, qëtinëve njerëzve, ju ashtë leju e gjaki, dhe me kikini drejt për i vrakë të njerëz. Pse? Pse u të bunë për menalin e zanën e Muhammedin, sallallahu alaihi wasallam. Misha Allahu dhe gjilat në ardhën pitim. E qëta i këtu, ku du me përmen një meselit tjetër. Cila është e meselit? Ka plët për vazdive të tërë përshimu të cilët janë në përëndim, gjënahat kanë qeftë me thire zanën, ama në përgjamit e tinve sunetirin. Pse sunetirin? Pse ligja kanon. Sukur shka përshimu në Zvicërja, përshimu në Gjermania, të nikon s'ki drejtë të thotë me qiti e zanë për jashtë. Po të gjamia jo të shkandush banë majnë, ama për jashtë më një të thotë s'ki drejtë. A i ka qef, ama s'mundet. A këtën, dhe thotë ka qef, ama s'mundet. Ama që ata të cilët e kanë krejume, edhe e nalin, për ta, dhe thotë gjakja është ma halal, Allah i naruj, dhe thotë pëtinëve se e ka po qarqë precis këtë pun që ka dalë pëtinit islam. Pse? Për ata syrë se ushtrit muslimane, të kanë dashë për para mësulmu, janë mërë për një rrët një katunje, edhe kanë pritë të këtjetin Saba. Në Saba, nëse ka një që pëthirët e zanë në atë vend, ka thonë, dhe nëse ku banë musliman. Për e kanë po që e zanë nuk thirët, ka thonë, banë i sulim që të se, që të s'ko kanë pinerë.
A kemi qartë, dhe thot, e zani ashtë një lajmërim i cili ju ka thënë njerëzve se qëtu, dhe thot, ka musliman. Edhe qaj e zanë i ruhën musliman prej shejtanëve, për i ruhën edhe prej kujna, edhe prej armikët, isha Allah, Allahu Gjelal, në ruhën, dhe thot, prej armikët. Për këtë qështje pra, e zani të cilin na e thirë me vlezën, ashtë i obligum me Kur'an, edhe ashtë i obligum, dhe thot, me sunet. Allahu Gjelal me Kur'an thot, wa idha na dejtum ila salati, kur t'i thirëni, dhe thot, njerëzit për namaz, qka ka përcëllim dhe meke, kur thirëni e zani. Po ashtu, në surën Gjumaa thot, idha nu dhije lis salati bi jaumil Gjumaati, fes'au ila dhikri la. E thot, kur thirët për namaz, për ditën e Gjumaa, leni pun t'ketë, dhe atërët njësoni për çka, dhe thot, për në namaz. Dhe thot, të janë argumente kuradore të cilat ka dzojnë se e zani ashtë pun, e cilat, dhe thot, ju ashtë obligu muslimanve me çka, ju ashtë obligu, dhe thot, muslimanve me Kur'an edhe me sunet, sikur çka përmendet, dhe thot, hadithin e Abdullah ibn Zeidit ku e ka pa ëndrën të cilën ëndër e ka pëlqyer pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tham se puna e zonit është bon obligim apo apo do thot ka hin sunetet e forta në vitin e parë do thot sipas hijret. Sebebi i kësaj çka është? Sebebi është kur hin vakti. Kur hin vakti i namazit, atë do thot sebeb do thot duhet të mëknuë e zonit. Për këtë çështje pra kemi hadithet shumëta, të cilat do të thotë folin për punën e ezanit, por do të mundohemi që shpjegojnë në disa hukme dvogla, të cilat janë se ezanit do të thotë do të më thirë qysh arabisht. Ama ka dhe njerë musliman i kanë hip skijave, së kur shka i ka hip për që mund kebala ta turki, edhe e ka bohen në kohën e tina ezanin qysh turqe. A ke ngu për këtë vezelit? Dhe thot, gohën e Kemal Ataturkit, i ka urmën muezinat, delën e rëthet në ezanit nga përminare Turqe. Pse? Zotëm qarë, e ka pasë në ndorë pushtetin edhe banë Turqe, Turqe, banë Shqip, banë Shqip. Se ku të na përqemë, që ka ka disa Shqiptarë të fortë, mëjë, po pse mësë më thirë nga Shqip? Po e ti dësë, do të më thirë Arabqe, se Arabqe është internacional për këtë muslimanë. Edhe këto lafe të cilat Allahu të gjithë ja ka zbritë disa apjes në ndër e cila ndër dhe thot është hak dhe thot metet e pandryshushme tek derë të nditën e gjikimin ashtu që e zonit dhe thot duhet më thirën arabisht po ashtu dhe thot qaj që e thirë e zonit duhet më konë qka bori mirë dhe thot musliman jo më konë dani bori keq po dhe të më konë alim me ditën vakti se kur ka hinje dhe thot vakti i namazit jo me thirë vakti e pa vakti pse se dikush manë Ramazan e nëse e thirë para vakti qka manë ja prish dhe thot Ramazan, po nëse e thirë dhe thot para vaktit, i le njerëzit para mazë. Për ata që i praj shka e për mikrofonin, në gjemë e thirë e zonin, dhe thot duhet me ditën mirë, punën e vaktit, namazit, edhe me ditë dhe thot regula tjera. Ndërto dhe thot më konë me abdes, edhe më konë i këtim dhe thot ka kiblja, edhe me i plëcu disa kushte tjera, të cilat kushte dhe thot duhet me ditën qaj shka e thirën e zonin. Për këtë qështje pra, me ndëgju e ezanin e kemi obligim. Nuk ka drejtë kërkush me bëha i gale ose më talën me thirin e ezanin të këtër të sa dhe thot thirët e ezanin. Ashtë me thot një hadith shumë interesant që në kone për Amirë sallallahu alaihi wasallam duke thirën dhe thot ezan njani dhe thot ka bon dhe thot hajgare edhe kër ka bon dhe thot hajgare me punën e ezanin Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ngu këta që përban hajgare edhe i ka qënë një grup njërë që ka thonë shkoni zinë që ato njërë që ato të primit e knena e ka shku i kanë zonë edhe i kanë prunë për para Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë cili ke piju e shka bëj ke hajgare kur tërë ke muezini ato ke që ke ova edhe nëse kur bin njërë që të ngusht atër e taman të ka dzojtë se kush ashtë ajë belagjia se një ashtë belagjia nuk janë një qitë një e banë edhe qëta e kërë ka zonë, pejgamberi ka thonë që janështë. A, ka thonë atyje, ka thonë që ishka përban hajgare me zonën, apo, ka thonë hajte që për ati, qëta e edhe thire e zonën. Qa ishka përban hajgare, e këtëm, qëta e që ti thire e zonën, ta këshina ti që ishpe thirë. Edhe u që kim, edhe pejgamberi së Allahu Aleyhu se dhe përjam zonë e zonën i thina. Thuj, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, aj Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eshhedu an la ilaha illallah, eshhedu an la ilaha illallah. Eshhedu an Muhammeden Resulullah, eshhedu an Muhammeden Resulullah. Hayra salah, hayra salah, hayra felah, hayra felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tek tek din fon.
edhe kur amësoj e zonën këtina, tek të telefon, qyshat dhe të të forma e zonë, sot dhe të qka, qka bëhët, atëherë për Amëri sallallahu aleyhi vësallem, qka bëhëni? Ja mura tina edhe ja fërkoj kokën. Kër ja fërkoj kokën, ja fërkoj edhe gjyksin. Kër ja fërkoj edhe gjyksin, ja fërkoj edhe barkin. Thot e kom ndithë të dorën e për Amëri sallallahu aleyhi vësallem, tek të erdi, tek thinë zahirë. Edhe atëherë për Amëri sallallahu aleyhi vësallem, ka bon të hoa për këtë njërë, edhe Allah ja ka heken të keqin, edhe ja ka heken ilnimin, edhe ja ka heken atë gjelozien, edhe orrejtin. Thot, vallohi, para kësaj pune, dhe thot, para se me mëzonë për nga mirë, kur barëm në hegore, thot, ako njëri ma i orrejtën të më, e ka orrejtë shumë për nga mirë, sallallahu aleyhi ve sellem, se ka dashë. A më kërë ka zonë për nga mirë, sallallahu aleyhi ve sellem, me ka shtije me thirë e zonë, a me thirëmën e zonë, që ka bohët, i kështë i tonë. E kur ka ikë edhe shejtani, pitina se e ka thirë zonën, atëherë me dorën e tina ndeshme për pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, i ka bërë rukje, e kupton. Do thotë, ja ka prek kryet e tina, ja ka prek gjoksin e tina, ja ka prek edhe barkin e tina, ku ne shejtani më shumë. Do thotë, na për kokat tona, na për gjoksin tona, edhe na për barkin tona, ja ka hekë, do thotë, shejtani, kur ja ka hekë shejtanin, i ka ardhur tina dashnia e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. I ka thonë, oj dashmi Zotë, se kja koni Mekës. Ka thonë, apo mlet muhe, unë e ta thiri e zonën Mekë, thotë, këtë pun të akumblon tije. E a kanon për Amëri sallallahu aleyhi vesellem, që tina që ka mollë, dhe thotë, hajgare, masi që e ka hekën dhe thotë, keqen, që këtë do thotë, me thirë e zonën Mekë. Pra të thyrë, pra, thirëja e zonën të vlezen, ashtë prej suneteve të forda, po qysh, ka arma për hadithet për Amëri sallallahu aleyhi vesellem, se për Amëri ka vërmu këtë athirën e zonën me zgatë pak zonën. Allahu Akbar, Allahu Akbar, dhe thëtë gamë që. Ama kur bëhët i kabeti, me shkurtu. Jo me bëhë gamë, po qysh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dhe thëtë shkurt me bëhë. Nërsa e zonën, me shku gamë, nërsa i kameti, dhe thëtë me shku e shkurt. Po ashtu dhe thëtë prej sudeteve, të e zonën që ashtë, dhe thot me u këthije katë kiblja, edhe ku të këthehemi katë kiblja, mi shtije dhe thot gjishtat të veshit, edhe me thot Allahu Akbar, Allahu Akbar, mas edhe ku të verët e fjala, hajja ala salat, mu këthi ka ona e gjatë, pak këtë rup hajja ala salat, ku të verët ka ona e shmajt, dhe thot hajja ala fela, ka ona e shmajt, mas edhe Allahu Akbar, Allahu Akbar, apre dhe thot me u këthije, dhe thot ka kiblja. Po ashtu dhe thot, prej sunete dhe thama për tënë se qaj shka e thirë dhe thot e zonin, ashtë më konë dhe thot për i mirë, mi pas frikë Allah për gjelar, më konë njofës me vaktet, ku të hinë të namazit, edhe më konë për njerëzive qka e ka zonin e fort edhe të mirë, së ku shka për Amiri sallallahu alaihi sallam e ka zgjerë bilanin se e ka pas dhe thot zonin e fort edhe e ka pasën zonin e mirë. Ka dhe thot dhe disa regullat tjera, të cilat janë special për muezinat, ata të cilat dhe thot dojnë, më bo më e zinat mirë, ashtë mirë më imësu këto regla, duke pas parasysh dhe thot kohën e desit, me kash dhe thot e përfundojnë a këtë kaptimin e zonin, e kullu kohë biha dhe vëstakurullahi li velekum, wa akhiru da'wana, en ilhamdulillahi rabbil alemin, el-Fatiha.